955 punëtorë të një miniere ari në Afrikën e Jugut kanë dalë të sigurt në sipërfaqet e saj, ata ishin të bllokuar nën tokë pasi një defekt elektrik goditi minierën të mërkurën në mbrëmje. Të gjithë janë jashtë, James Wallstead, një zëdhënës i firmës operative. Ai tha se kishte raste të dehidrimit dhe presionit të lartë të gjakut, por asgjë serioze. Afrika e Jugut është një nga prodhuesit kryesor të arit, por siguria në industri është vënë shpesh në pikpyetje. Miniera e Beatrix është në qytetin Welcome, rreth 290 km në jug perëndim të Johannesburgut. Ajo është pronë e firmës minerare CBN Stillwater. Ajo ka 23 nivele duke shkuar deri në 1000 metra nën tokë. Aksidenti mendohet të ketë ndodhur kur një stuhir ambi një shtyllë e të energjisë elektrike pranë vendodhjes duke shkaktuar një ndërprerje të madhe të saj. Por të premte në mëngjes energjia elektrike është rikthyer dhe kështu është bërë mundur ringjitja e punëtorëve në sipërfaqe. Ishte stresuese, nuk kishte ventilim të mjaftueshëm, ka thënë një prej minatorëve. Fatmirësisht firma që menaxhon ka arritur të dërgojë ushqim dhe ujë. Ata janë duke marrë ushqime dhe duke bërë dushe pas shpëtimit të tyre përpara se të kryejnë kontrollet mjekësore shëndetësore.